Përshëndetje Klevisa, në fakt në kuadër të ditës kombëtare të lirisë së shtypit, gazetarët e terrenit kanë ndërmarrë këtë protestë, teksa dita pra ndërkombëtare e lirisë së shtypit është data 3 maj, por gazetarët kanë vendosur të protestojnë sot në 2 maj. Përpara kuvendit të Shqipërisë, nga hyrja ku parlamentarët tan kalojnë për të hyrë në godinën e kuvendit të Shqipërisë për të dhënë atyre mesazhet se si ka qenë përgjatë një viti liria e gazetarëve në Shqipëri, dhe të paktën vetë gazetarët kanë raportuar se janë 30 raste ku ata janë dhunuar, kërcënuar, intimiduar në kryesisht nga politika, duke i penguar ata në punën e tyre dhe në atë që është transmetimi i së vërtetës në interes të publikut. Paktën gazetarët e sotme, siç mund ta shikoni edhe nga këto pamje të drejtë për drejta që po ofron operatori Yn, Klodian Shena, kanë në duar të printuar rastet e sulmeve të ndaj gazetarëve, raste të ndryshme, unë e thash, janë rreth 30 raste të cilat gazetarët i kanë evidentuar për t'ua nxjerrë përpara deputetëve, të cilët kalojnë në këtë anë për të hyrë brenda, apo kishte edhe një rast më parshëm ku vetë gazetarët teksa hynin deputetët u deklaruan atyre se këto janë rastet kur ata janë sulmuar apo intimiduar nga politika, por jo vetëm, dhe kërkohet më shumë vëmendje ndaj medias dhe gazetarëve, duke qenë se patjetër profesioni i tyre është misionar në transmetimin e së vërtetës për hir të interesit publik. Pra janë gazetarët cilët që nga ora 9:30 janë duke protestuar dhe duke vijuar protestën e tyre, duke kërkuar më shumë siguri, më shumë të drejta sa i takon këtij profesioni. Ndërkohë që janë deputet të cilët janë duke u afruar dhe do të shohim edhe momentin kur të paktën çfarë arrit të shoh është zoti Toni Gogu, i cili është duke u afruar për të hyrë edhe ai në kuvendin e Shqipërisë. Do të shohim edhe këtë moment ku vetë gazetarët doja që të merrnim gjithashtu edhe një koment Osman, nëse do të jetë mundur, pasi kemi gazetarët përpara hyrjes. Po, pa tjetër, ne do të mundohemi që të kemi një loj reagimi të paktën nga vetë ata aktorët politikës të rëndësishëm, pra të cilët gazetarët i bëjnë përgjegjës për situatën e tyre, duke qenë se konsiderohet pra media mjaftë sulmuar nga politika. Ashtë Toni Gogu, zoti Gogu, këto janë rastet e gazetarëve të sulmuar përgjatë një viti. Së më dhe shikoni raste kryesisht nga politika. Keni një koment? Komenti është i tepër. Është dita ndërkombëtare e lirisë medias. Unë ju falenderoj që ju e denonconi, komenti është i tepër. Zoti Gogu, në duam mbështetjen tuaj, në duam thjesht ta falenderojmë, duam angazhimin tuaj si mashtorancë. Mbështetjen e keni të plotë. Nuk po e shoh. Denoni sulmet e politikës ndaj medias? Absolutisht, çdo lloj sulm. Faleminderit. Vetëm ju mos ta sulmoni pa dashje. Fakt ishte ky koment që bëri